Gardës së Republikës vrau sot me armën e shërbimit gruan e tij. Alket Arapaj, 44 vjeç, u arrestua, ndërsa me viktimën Ervilma Seferi kishte edhe një vajzë të mitur. Autori dhe viktima ishin praktikantë të islamit dhe fqinjët e tyre nuk i shpjegojnë dot arsyet e vrasjes. Viktima kishte pak kohë që kishte nisur punë në një rroba qepsi. Lulja e pranverës është koduar operacioni antimafjes italiane dhe prokurorisë së krimeve të rënda në Shqipëri. 4 grupe trafikantësh hashash janë arrestuar në Shqipëri dhe Itali. 27 urdhra arresti janë ekzekutuar, ndërsa banda mendohet se ka dërguar nga Shqipëria drejt Italisë rreth 10 ton hashash në kohë të ndryshme. Oficeri i policisë së Malësisë së Madhe, Berhan Bajrakurti, u arrestua për videon e ngacmimit seksual ndaj një të miture, por policia ende nuk ka identitetin e denoncueses. Ministri Leshaj shkoi në Malësinë e Madhe dhe tregoi se ende nuk ka një denoncim në lidhje me këtë ngjarje. Përfundoi ngujimi i studentëve të Fakultetit Juridik në mbrëmjen e së hënës prej më tepër se një muaji. Një grup studentësh të juridikut vijuan proteste në mjediset e brendshme të fakultetit, duke mos lejuar zhvillimin e mësimit. Por studentët që nuk ishin në grevë mësimi u zhvillua në gjimnazin Petronini Luarasi. Mazhoranca votoi që ta shtyej edhe me një vit nisjen e punës për verifikimin e të gjitha tapireve të tokës bujqësore në Kuvend. Kjo nisëm kaloi jo pa debat, por në mungesë të Partisë Demokratike. Megjithatë, Fatmir Mediu akuzoi si socialistët ashtu dhe aleatët e tij të PD-s për abuzimin me pronat. Do ta nisim këtë edicion informativ të nderuar teleshikues me një ngjarje të rëndë. Një oficer i Gardës së Republikës vrau sot me armën e shërbimit gruan e tij. Alket Arapaj, 44 vjeç, u arrestua, ndërsa me viktimën Ervilma Seferi kishte edhe një vajzë të mitur. Autori dhe viktima ishin praktikantë islamit dhe fqinjët e tyre nuk i shpjegojnë dot arsyet e vrasjes. Viktima kishte pak kohë që kishte nisur punë në një rroba qepsi. Ndjekim bashk Kristi Gongon. Në katin e 4 të një pallati në zonën e Alliasit, një tjetër grua bëhet viktime e krimit në familje. Fillimi i muajit shkurt shënon 2 vrasje në pak ditë. Një javë më parë Vlora u trondit me mbytjen e gruas nga duart e bashkëshortit. Në këtë apartament, orët e para të mëngjesit të së martës, 44 vjeçari Alket Arapaj, punonjës i Gardës, vrau me armën e shërbimit bashkëshorten e tij Ervilma Seferi. Në prag të derës kanë mbetur pantoflat e viktimës, me të cilat nuk do mundet të hedhë më apa. Komshinët shfaqin tronditjen përpara kamerës së Top Channel, si dhe tregojnë për balljen me vajzën e vogël të çiftit. S'kishim dëgjuar kur ndonjëherë në grimbje. Shkonin në xhami, burrë grua, faleshim. Vajza ishte në banë? Në shtëpi ishte, flinte gjumë ajo fëmijë. Doli në mëngjes pastaj e mori një nga njerëzit e asaj shoqes dhe i tha buriut ke që ngjyshi, i tha. Po fle mami gjumë, tha. Po mua ku do më qoni, tha. E vogël 3 vjeç. Se si kam patur të përësin familjare brenda për brenda. Nuk e di. Po kaq kohë që kemi ndëtu neve këtu, për atyre shumë si familje të mirë. Puna që 36 vjeçarja kishte nisur prej 2 muajsh në rroba qepsi, mendoi të ishte arsyeja që kishte çuar në vrasje, por që mikja e familjes e kundërshton. Madje tregon se për shkak të veshjes fetare, viktima që kishte mbaruar studimet për histori gjeografi kishte të vështirë punësimin dhe bashkëshorti ishte gëzuar. Duke qenë se ju e njihni çiftin, mendoni se puna është bërë shkak që... Ja, absolutisht. Unë them është e momentit, një depresion nga ana e personit. Ishte goxha entuziast për punën që ajo filloi. S'kishte pse, ajo filloi me motrën, ishte në një punë private, nuk ishte punë as në shtet, as në gjë, sepse atë se merrni se ishte e veshur. Lulja e pranverës është koduar operacioni antimafjas italiane dhe prokurorisë së krimeve të rënda në Shqipëri. 4 grupe trafikantësh hashashi janë arrestuar në Shqipëri dhe Itali. 27 urdhra arresti janë ekzekutuar, ndërsa banda mendohet se ka dërguar nga Shqipëria drejt Italisë rreth 10 ton hashash në kohë të ndryshme. Anila Hoxha ndoqi në qytetin e Vlorës mëngjesin e sotëm zhvillimin e këtij operacioni. Tonelatat e drogës që vërshojnë drejt brigjeve italiane detyruan 2 vjet më parë një grup prokurorësh italo-shqiptar që të gjenin një formulë të re reagimi kundër trafikantëve.
Ata krijuan një skuadër të përbashkët e timit që ka solli dërmimin e një rjeti trafikantësh, gjithashtu italo-shqiptar, që ju është provuar se kanë trafikuar 9 ton kanabis. Megjithëse me dhimbje koke pasi nuk po zbuloheshin disa nga autorët që përcjellin skafe me drogë drejt Italisë, prokurorët nuk e harruan gentilesën dhe e pagëzuan aksionin lulet e pranverës. Ky kod u vendos sipas emrit të vetmes femër në skuadër, prokurores Pranvera Pustina, pasi u bindën për provat. Mëngjesin e të martës në të njëjtën orë, të dyja vendet nisën sulmin ndaj trafikantëve. Drejtoria e përgjithshme e Policisë së Shtetit dhe Policia e Vlorës janë përfshirë në një operacion të gjerë antidrogë këtu në qytetin e Vlorës për të arrestuar disa persona të dyshuar si trafikant droge që kërkohen nga shteti italian. Të arrestuarit në qytetin e Vlorës janë Denis Pashaj, Kristian Lanaj, Arbnor Hoxhaj, Luka Beqiraj, Bilal Kabello dhe Kujtim Elmazi. Operacioni antidrogë është zhvilluar njëkohësisht në 2 shtete, në Shqipëri dhe në Itali. Këtu në Vlorë është zhvilluar jo vetëm me ndërhyrjen e forcave speciale dhe të grupit operacional special, por edhe me asistencën e Guardia di Financës. Janë nxjerrë gjithsej 27 masa sigurimi arrest në burg, për të cilët 21 shtetas shqiptare dhe 6 shtetas italian. Vetëm për 4 muajt e parë të 2017-s, autoritetet sekuestruan disa ngarkesa me drogë në Gjirin e Lalzit, Godull, Vjoz dhe Brindisi. Me skafistët arrestuar pati dhe nga ata që ndryshe nga më herët, nuk ishin vlonjat, por italian, siç është Gianfranco Mariano dhe Donato Carlucci. Nuk është shënuar asnjë komunikim i tyre me autorët e tjerë të cilët kanë qenë në gjendje të lirë. Prokurori tjetër përparim Kulluri pohon se ndërkohë po zhvillohet edhe hetimi pasuror. Skuadra italo-shqiptare ishte e sinkronizuar edhe në mbylljen e operacionit që u deklarua i suksesshëm përmes një videokonference nga prokurori antimafias italiane Federico Cafiero de Raho. Oficeri i policisë Malësisë së Madhe, Berhan Barakurti, u arrestua për videon e ngacmimit seksual ndaj një të miture. Por policia ende nuk ka identitetin e denoncueses. Ministri Leshaj shkoi në Malësinë e Madhe dhe tregoi se ende nuk ka një denoncim në lidhje me këtë ngjarje. Policia e shtetit po pret denoncimin e nënës që akuzoi inspektorin e Malësisë së Madhe, Berhan Barakurti, për ngacmim seksual. Ai u arrestua pas publikimit të videos ku shfaqej duke kryer veprime intime. Skandali çoi në Malësinë e Madhe ministrin e Brendshëm Sander Leshaj. Policia e shtetit po kërkon qendron dhe gjithë organet e policisë të shtetit po kërkojnë denoncuesin i cili nuk gjendet. Kjo është pyetja kryesore që duhet të keni ju dhe ne bashkë. Sot pyetja themelore që kemi të gjithë ne është kush është denoncuesi. Janë ofruar nëse nuk ka një denoncues. Sepse duhet të parandalojmë çdo mundësi intimidimit të një denoncuesi potencial. Fati që s'kemi denoncues është pyetja më e madhe të cilët ne do ta sqarojmë shpejt. Berhan Barakurti, specialisti i policimit në komunitet në Gruemir, dyshohet për veprën penale ngacmim seksual. Nga hetime doli se video është regjistruar në shtëpinë e tij. Telefoni me të cilin dyshohet se komunikonte me vajzën është në duart e hetuesve, ndërsa sektori për krimet kompjuterike po punon për identifikimin e personit që dërgoi video në media. Shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat që po merret me çështjen i bën thirrje denoncueses të paraqitet në polici, duke i siguruar mbrojtje dhe ruajtje të anonimitetit. Dhunë seksuale, shantazh, krime dhe vrasje në familje. Çfarë po ndodh me shoqërinë shqiptare? Sociologu Gëzim Tushi do t'jetë menjëherë pas këtij edicioni Lajmesh në Top Talk për të folur mbi shkaqet dhe rrugdaljet e krizës së rëndë shoqërore që po kalojnë shqiptarët në tranzicion. Përfundoi nguimi i studentëve të Fakultetit Juridik në mbrëmjen e së hënës. Prej më tepër se një muaj, një grup studentësh të juridikut vijuan protestën në mjediset e brendshme të fakultetit, duke mos lejuar zhvillimin e mësimit. Për studentët që nuk ishin në grevë, mësimi u zhvillua në gjimnazin Petronini Luarasi. Një muaj pas ngujimit, studentët e juridikut kanë zhbllokuar hyrjen e fakultetit. Për që ishte mira për gjithë që të theshim në auditore, sepse jemi shumë afër sezonit dhe nuk ishte as pak e drejtë që të penalizonim veten dhe shumicën e studentëve të tjerë dhe u morë një vendim shumë që të hapë shkolla dhe të vazhdojë mësimi, por që diçka dihet që akoma nuk ka përfunduar asgjë. Thjesht kjo kohë le të shërbejë si kohë reflektimi për gjithë, si për qeverinë, si për ne studentët, si për studentët që shkojnë te Petronini dhe bëjnë mësim. Sallat e auditoreve në Fakultetin e Drejtësisë nuk janë më bosh. Studentët pas ndjekjes së procesit mësimor në gjimnazin Petronini Luarasi, më në fund janë rikthyer në fakultetin e tyre.
pas një sfide të gjatë, si dhe protesta dhe bojkoti, që në fakt u të zgjat pak, por që vazhdon tek Petroni luar rasti, ambientit pak të ngushta, por që mësimi zhvillohet shumë normalisht, derisa është dita e parë e kthimit në universitet. Auditorët janë plot, leksionet dhe seminaret po zhvillohen. Po shumë normalisht, gjithçka bëhet mësim normal. Pas shumë kohësh, pas shumë sakrifica, shikje pas dite kthimi vonë, shtu ndjel mësim, shpresoj të funksionojë. Intensiteti i prapjes së gripit në Shqipëri është shumë i lartë. Mbi 20.000 persona raportohen se preken në një javë, ndërsa numri të sëmurëve në gjendje kritike është rritur. Këto janë rezultatet e një raporti mbi gripin në Shqipëri, detajet e të cilit do të na i tregojë tani Alma Demiraj. Shqipëria renditet tani më ndër 9 vendet me intensitet të lartë të përhapjes së virusit të gripit në Europë. Sikurse shikohet edhe në hartë, me intensitet të lartë janë edhe 2 vendet fqinje, Greqia dhe Italia. Numërohen mbi 20.000 raste në javë të raportuara të prekur nga infeksionet respiratore dhe virusi i gripit në vendit tonë. Por ky numër mund të jetë edhe më i madh pasi një pjesë e qytetarëve nuk paraqiten tek mjeku. Duke ju referuar këtyre shifrave, ekspertë të Institutit të Shëndetit Publik nuk flasin ende për epidemi gripi, por thonë se jemi afër pragut të epidemisë. Madje duke e krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, numri i rasteve këtë vit është 10% më i ulët, shpjegojnë ata. Por gjithsesi, numri i të prekurve po rritet me shpejtësi. Në sallën e reanimacionit të sanatoriumit ka disa raste në gjendje të rëndë që po i nënshtrohen terapisë intensive, ndërkohë që 4 persona kanë humbur jetën këtë vit nga virusi i gripit. Në fakt, në vendin tonë janë duke qarkulluar 2 viruse gripi, ai i tipit A me nëntipet AH1N1 dhe AH3N2 dhe virusi i tipit B. Ndaj mjekët vijojnë t'i bëjnë apel qytetarëve të mos neglizhojnë vaksinën e gripit, pasi ajo mund të aplikohet në çdo periudhë. Vaksina e gripit ndihmon në rastet kur personi preket nga virusi ta kalojë atë më lehtë dhe jo me komplikacione të rënda, siç janë pneumonit akute. Temperaturat janë ulur dhe në juglindje dhe verilindje të vendit gjatë natës rastërisht dëbor. Probleme ka në disa akse të Bulqizës, ndërsa në disa fshatra të Korçës për shkak të motit të keq është ndërprer energjia elektrike. Në zonat malore të vendit gjatë natës u rikthyen rreshjet e dëborës. Temperaturat sot janë ulur nga 3 deri në 4 gradë, 10 cm dëbor ka rënë në aksin Korçë-Dardh. Rrugët janë të hapura, por në njësinë administrative Lekas dhe 2 fshatra të njësive administrative Lavdar dhe Krushov, si dhe në disa fshatra të Gorës në Maliq, ka ndërprerje të energjisë elektrike. Rreshje dëbore dhe erë të fortë ka patur dhe në Bulqiz. Problemet e janë regjistruar në disa akse ku policia këshillon përdorimin e zinxhirëve. Moti i keq ka shkaktuar dëme të mëdha në bujqësi. Pas ditën e djeshme në Durrës u krijuan vorbull ajri të forta dhe përpasoj janë sipërfaqe të tëra të mbjella me sera dhe pemë të shkatruara. Moti i keq që përfshiu të gjithë gjirin e Durrësit pas ditën e së hënës, dëmtoi sipërfaqe të tëra me të mbjella dhe sera perimesh në periferi dhe zonat rurale. Këto janë pamjet e një prej serave me xham në periferi të qytetit bregdetar. Fermerët presin ndihmë pas vlerësimit të dëmit. Një erë e fuqishme ciklon si punë tornado. Tashi dëmi është i pallogaritshëm, janë miliona lekë të investuar. Djetë rrethos 17-15 minuta, pse unë isha i fundi që dola nga sera. Nuk u bëna kaq vjeç me fjalë, nuk kam pa atë lloj fare tornado. Nuk e di. Do ishte katastrofike. Bomba atomike. Tu s'ka as komision nga bashkia, as komuna, as nga qeveria, as njëri s'do me ditë për ne, a jemi gjallë, ne s'jemi gjallë tu. Këta banorë së bashku me të tjerë kishin bashkuar forcat për t'ia dalë mban me prodhimin dhe mbulimin e kërkesës së tregut për perime të freskëta në çdo stin, por mjaftuan vetëm pak minuta për të shkatruar të gjithë investimin e tyre, duke i lënë të ndihen të pafuqishëm për të më këmbur, edhe pse deklarojnë se kanë të siguruar aktivitetin e tyre bujqësor. Pasojat e kapriqove të motit ndihen direkt në xhepat e gjithë secilit. Këtë vit çmimet e perimeve në treg janë rritur ndjeshëm. Arsyeja është prodhimi i pakët, por edhe çmimet e larta të shkaktuara nga monopoli në tregun e shumicës në Tiranë. Këtë vit, tregu vendas ka hasur vështirësi për të furnizuar me prodhimet e Shqipërisë.
Për arsye sepse fermerët kanë reduktuar hapësirat të mbjellave të qepës, të patatës dhe të preshit, sepse një vit më parë ata nuk arritën që t'i shisnin. Për këtë arsye, çmimi i qepës është nga 100 deri në 130 lekë, ndërkohë në 2017 qepa ka kushtuar 70 lekë. Por ajo që duhet të shtojnë është në qoftë në Tiranë, kilogrami i qepës është 100 lekë, në qytetet e tjera të Shqipërisë është pak më ulët, sepse tregu agroushqimor i Tiranës abuzon me tregtarët e shumicës, duke i dhënë atyre një çmim tepër të lartë të qeras, duke dyfishuar çmimin e energjisë elektrike dhe të ujit. Për këtë arsye, konsumatori detyrohet që këto produkte t'i marrin shumë shtrejt. Çmimet e perimeve dhe të zarzavatëve në muajin janar shënuan rritjen më të madhe që nga viti 2010. Instat raportoi se çmimet në grupin zarzavate, përfshi patatet, u rritën me 36.3%, duke shënuar nivelin më të lartë që nga maj i vitit 2010. Ankohen njerëzit për çmimet? Shumë ankohen. Krahasuar një vit më parë, çmimet janë të njëjta? Edhe pak më lartë. Krahasuar një vit më parë shumë shtrenjtë. S'kemi bukë me hangër, me blesh ushqime. Ne marrim shumë shtrenjtë. Sa është kilja e qepës? Kilja e qepës, kjo qepa venet është 1500. Po vjet sa ka qenë? 500, 600. Mazhoranca votoi që ta shtyë edhe me një vit nisjen e punës për verifikimin e të gjitha tapive të tokës bujqësore. Në kuvend kjo nisëm kaloi jo pa debat, por në mungesë të Partisë Demokratike. Megjithatë, Fatmir Mediu akuzoi si socialistët, ashtu dhe aleatët e tij të Partisë Demokratike për abuzimin me pronat. Komisioni i ligjeve miratoi shtyrjen me një vit të afatit për verifikimin dhe regjistrimin e titujve të tokës bujqësore, ndërsa adresoi dhe një problematik të shfaqur në zonën e Divjakës, ku mos përputhja e tokës me vendbanimin bante të bllokuar regjistrimin e pronës. Kanë marrë në një fshat tjetër brenda të njëjtit territor, ama gjendja civile nuk përkon me tokën ku ata e kanë. Dhe duhet patjetër që të gjendet një zgjidhje me mekanizëm ligjor që këtyre familjeve tu jepet titulli i pronësisë. LSI quajti klientelist ligjin, pasi sipas saj hap shtek për abuzime. Përveç atyre që kanë qenë punonjës se do të marrin bujqësore, tani vindet të tjerë që janë banorët e fshatit, po do marrin ata tokën. Qëllimi i këtij projekti ligji është klientelistë, po legalizoni vjedhjet që janë bërë në këto 30 vjet. Kreu Republikanëve quajti ligjin antikushtetues, ndërsa referuar problematikës me pronat, drejtoi gishtin akuzës si nga socialistët ashtu dhe nga aleatët e tij demokrat, të cilët nuk erdhën në komision. Koncept që është leninist, që toka i takon atij që punon, keni arritur që të shkatroni drejtën e pronësisë në Shqipëri. Të gjitha palët politike, të cilat kanë qenë qeveri për interesa, do të them, sa politike, elektorale dhe konjunkturale dhe korruptive. Dhe unë po ja them edhe një herë tjetër, në mënyrë të veçantë ky ligj. Ka deputet sot kuvendin e Shqipërisë që kanë prona në tokat bujqësore, në ferma bujqësore. Deputet që s'kan asnjë lidhje me pronën. As po i marrin pronën kujt, as nuk po i japin pronën kujt. Thjesht po ju krijojmë mundësi të bëhet verifikimi i titujve të pronësisë, por edhe regjistrimi i këtyre titujve. Asnjë gjë s'po bën. Nisma kaloi me votën kundër të 3 deputetëve opozitar. Lulzim Basha shkoi sot në qytetin e Pogradecit për të ftuar banorët atje të vinë në protestën e 16 Shkurtit në Tiranë. Një tjetër ligj për të cilin Lulzim Basha zotohet se do anuloj kur të vinë në pushtet, është ai i pronave. Është rish pronësim, atë që bëri Enver Hoxha para 60 vjetësh e bën dhe ky ligj. Ne do ta rrëzojmë këtë ligj. Dhe ne do t'ju shpronësojmë, ne do t'ju shpërblejmë, do shpërblejmë me ti dokumentet apo ti mbaj. Po në mënyrë më absolute ti mbash, sepse dëm shpërblimi do bëhet me vlerë tregu. Nga Pogradeci, Basha ju përgjigj edhe sfidës së pak ditëve më parë të kryeministrit, se socialistët do rimarrin bashkinë drejtuar nga demokratët. I ke bërë sapet me krimin, si ke bërë sapet me popullin, dhe janë verbuar syt, do marr këtë, do marr atë, deri të premten me 15 shkurt ke kohë, të hapësh rrugën e t'i japësh zgjidhje politike me 16 shkurt. Populli do të trajtoj si kryeqen, si kryejdut, si krye trafikant. Selia Blu shpërndau edhe një takim të Bashës në kampin e internimit të Tepelenës. Për krah disa të mbijetuarve, Kryedemokrati akuzoi kryeministrin se po rikthen ish sigurimsat. Riqarkullohen emra xhelatësh në institucionet drejtësisë, në institucionet shtetit, dhe vazhdojnë flasin ata për drejtësi të standardeve europiane, apo janë bashkëhartues legjislacionit të Shqipërisë në vitin 2019.
Edi Rama shkoi në maternitetin Koço Glozheni në Tiranë për t'i dorëzuar çekun e shpërblimit një nëne që sapo ka lindur trenjak. Kryeministri Rama ishte në maternitetin Koço Glozheni për t'i dorëzuar çekun e bebes një nëne që kishte sjellë në jetë trinjakët e parë për këtë vit në Shqipëri. Fëmia e parë shpërblehet me 40.000 lekë të reja, i dyti me 80.000 lekë, ndërsa i treti me 120.000 lekë të reja. Binjakët trajtohen si fëmijë të dytë, ndërsa kryeministri sqaroi se në rastin e trinjakëve, të tre fëmijët përfitojnë 1.200.000 lekë të vjetra secili. Profesori, me këtë rast e sqaruam do pyetjen e famshme si është bonusi kur janë tre, kështu që kur janë tre, të gjithë marrin si për tre. 1.200.000. Me këtë rast Rama uroi edhe një tjetër nën që kishte sjellë në jetë fëmijën e saj të pestë. Edhe ky 1.200.000. Nga janari i këtij viti 2200 bebe kanë përfituar bonusin e ardhjes në jetë, ndërsa regjistrimi i fëmijëve të porsalindur bëhet në sporteret e gjendjes civile që gjenden në 37 maternitete të vendit. Është përkujtuar në Gjirokastër 102 vjetori lindjes së një prej figurave emblematike të kundërshtimit të komunizmit në Shqipëri. Ajo është Musine Kokalari, themeluese e Partisë Social-Demokrate në Shqipërinë e pas çlirimit. Musine Kokalari u përkujtua në Gjirokastër në 102 vjetorin e lindjes. Shkrimtarja, politikanja dhe publicistja Kokalari erdhi me atë të rrëfimit atyre që e njohin, por edhe përfaqësuesve të autoritetit për informim mbi dokumentat e sigurimit të shtetit, që kanë studiuar dosjen hetimore të gruas që rezistoi terrorit të komunizmit deri në ditët e fundit të jetës. Dosja e tregon qartë këtë që pavarësisht nga presioni jashtëzakonisht i madh dhe provokimet, ajo mbetet një figurë shumë e lartë morale. Është mbrojtja e saj para gjyqit, qartësia e saj politike, ideologjike, intelektuale dhe karakteri i saj për një udhëheqëse të lindur, të thoja, me ide shumë përparimtare që edhe sot e kësaj dite inspirojnë për një Shqipëri më të mirë. Linda Kokalari është mes të afërmëve të pakt që njohën Musinen. Do bëhet ajo shtëpi, jam optimiste që do bëhet dhe e mira është që dhe ne si familje duam që të bëhet një muze. Nga sot të dhënat në Wikipedia për Kokalarin janë përditësuar falpunës së një grupi të rinj. Marr informacione nga Wikipediat e tjera, kemi marrë informacione nga materialet e digitalizuara të studimeve dhe artikuj ose burime të tjera shkrimore që do ta ndihmonin për përditësimin e informacionit. Musine Kokalari që denoncoi vuajtjet e mjerimit në krijimtarinë e saj si dhe themeluese e Partisë Social-Demokrate vdiq në vetmi, me zdimje të shkaktuara nga një tumor në rrëshen. Ajo vuajti më shumë se 37 vjet burg dhe internim. Në Francë janë pezulluar nga puna drejtues mediash dhe gazetar për shkak se tallnin personalitete franceze në grupe në Facebook. Punonjësit janë të gjithë meshkuj që kishin si objektarëve, por dhe gazetarëve dhe aktivisteve femra. Disa drejtues mediash në Francë janë pezulluar apo pushuar nga puna pasi dyshohet se kanë koordinuar një ngacmim online përmes një grupi privat në Facebook. Ligue du LOL e përbërë kryesisht nga meshkuj vinte në shënjestër shkrimtare femra dhe aktiviste feministe. 10 persona kanë ndarë eksperiencën e tyre të bullizmit kibernetik nga grupi që kur ai u zbulua nga e përditshmja e majt franceze Libération. 2 gazetarë të Libération janë mes të pezulluarve. Një gazetar freelance, Vincent Glad, që ka themeluar grupin në 2009, kërkoi ndjes në Twitter duke thënë se ai e kuptonte se praktika të tilla janë të papranueshme. Duke përdorur kryesisht llogari anonime në Twitter, pjesëtarët e grupit ngacmonin kolegët gazetar, shumica e të cilëve femra. Ato po ashtu bënin shaka për përdhunime dhe shpërndanin foto të përpunuara të individëve. Gazetare të njohura franceze thonë se ato kanë qenë në shënjestër të ngacmimeve të grupit. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo paralajmëron Europën që të mos përdorë pajisjet e Hawaiit, duke akuzuar qeverinë kineze se i përdor telefonët për spionazh. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo ka paralajmëruar vendet evropiane se përdorimi i teknologjisë nga Huawei mund të dëmtojë marrëdhëniet e tyre me SBA-n. Duke folur në Hungari ndalesa e parë e turneut 5 ditor evropian të tij, Pompeo tha se SBA ka detyrimin të paralajmërojë qeveritë e tjera për rreziqet e ndërtimit të rrjeteve me pajisje nga giganti kinez i telekomunikacionit. Qeveria amerikane prej kohësh ka dyshuar se Pekini mund të përdorë pajisjet e Huawei për spionazh, por nuk ka dhënë prova për të mbështetur këto shqetësime.
Tani Washingtoni po bën presion mbi vende të ndryshme të botës për të mbajtur Huawei jashtë gjeneratës së re të rrjeteve wireless, të njohura si 5G. Ka veçanërisht shqetësim për sigurinë e rrjetit 5G, sepse ai do të përdoret për të mbajtur një sasi të madhe të dhënash, që mund të lidhë robot, mjete autonome dhe mekanizma të tjera sensitive. Huawei është një prej prodhuesve kryesor në botë të smartphone-ve. Në vijimësi ka mohuar akuzat se produktet e tij përbëjnë rrezik për sigurinë kombëtare. Ai pretendon edhe se është një kompani private që nuk ka lidhje me qeverinë kineze. Ndërsa Huawei është gjerësisht e bllokuar në tregun amerikan, kompania bën biznes të konsiderueshëm në Evropë, ku ka rreth 40% të tregut të pajisjeve të telekomunikacionit.